Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Të bëra 5 dënime rresht. O le, dalja zonin, veç dalja zonin, bravo. Një Jo, sekond jo, se hape kam zërin, filluar. hape zërin. Dalja Pre zonin. dakord. I Po, them unë të hapi profesor. zerin, po i sekond se kam sjellun. Ti Prit. ike ti pse të lanë me 40 pikë, prandaj Zero. ike. O Klevis. Prito. Hajde. Prito Klevis. Ungom, ky pis, ky pis, ky shon, Pa ti ky e shon. ofendime. burr, ti Pa e burr, ofendime. opqira, Pa ba, nuk e O, ofendime. dëgjoj, dëgjoj, Ti e profi, burr, profi, opqira. profi, E ja të kom më dalë dalë zonin. njerëzit tu, nuk të mban. Ja kom dalë zonin. Shketi O të Klevis, japi pa ke. ofendime. Prit. Prit, prit. Po, ore vllai, kam bërë 5 dënime vllai, ja Po, ku ke prit, popin. qaroj. O, kemi mbajt ti edhe i shem. Mua gjithë. Ngom. Ore prit, Ka prit fat, sqarohem ti më shkërda. çon. Profi, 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 po ndalja zonin, profi. O Klevis, prit. O, ndalja zonin. Bur, kur. Shkërda se do ta shqip bythën piçke e mutit. Ta shqip Profi, sa avioni dëgjoj. mund byth. Ço do ta shqip do të rjep. E, që ku e ke kebo? Pas nuk je mua, Pi fillimit ja prit, kem shqip, nis se frika 500 në lajmin, pikë kurva. për sipri. Mu baj dënimi. E ky buni Jo, 900 jo, e pikë, lam, edhe kështu, këta tek të mi, lojë, këta të dënim. mi që unë i kom njerë Po, se fitoj Atë unë, bëri- do mi dhe një atë avion bëri ti, ky po dënime fitoj e ty ti, me do më mi pak dhe se dënime 5000 mua, pikë, 5000 dhe që dënime fitove te ti unë lojë. ti mbajta dënime. Jo, jo. E ti gjithë populli, dhe na populli 5000 jote pikë dhe për populli. sipri. Okej, po e Ky ke pat që të 900 në 40 pikë. Ky edhe pat ke 900 pikë. 5000 pikë e Edhe la, unë i e thash la, në fillim. Pi e Jo, nisim. jo, prandaj. Dëgjoj, Një dëgjoj. sekond. Profi, Prandaj, profi, jam në ti të dëgjoj, drejtë këtu, profi, jam në të dëgjoj. drejtë këtu, Dëgjoj. Unë kam nuk jam, fajë. nuk jam burr, nuk jam burr, nuk jam burr, nuk jam burr. Nuk ti pis, ika unë Nuk jam loja, burr ti ika nga tradhtar. loja. Dëgjoj. Ke marrë lojë dhe me unë, 2000 pikë, Personalisht, ke marrë dhe kur e lojë me kemi 2000 nis, pikë, domethënë nuk ti ika sa nga herë kom loja. nis lojën, 5000 pikë mi du. Që ku është? Po, bra, po ti ke nëse marrë nuk lojë me është 2000 ashtu, pikë, o me 3000 pikë. Atëherë unë s'jam Në burr. rregull, në A lojë ka me bërë 2000 dënimin, pikë, o, a i ke dhënë dënim djalit? Po, po, Për mi ka- ka 2000 pasur pikë, 3000 pikë i kam bërë ka dënim. për mi 2000 pikë o shku, o shku. Po, gënjen, o, Dëgjoj, gënjen, është që ku e tradhtar ki? ky, po, gënjen, Unë o, është shumë vlla. thjesht. Që ku e ki, që shkojmë? U betua për fëmijët ai, o vlla. Nuk e la Që ki me kopi- 5000 pikë e lartë. Ai, U betua që për iki. fëmijët ky, që në fillim. E kishin More, ai tek që- lojë dënim. Kebo, vete kebon. Flam, me sa as me mi 5000 pikë pikë e kem pas, lartë, as me sa mi vjella. pikë, nëse S'ka shanse, ja ku e ke gjithë publikun. Kebo, ma vërtetën. Po, gënjen unë ju, e nxirri vështirë mua, filmin, këtë e të nxirri shaj mua. filmin, edhe e Po, si sheh kam filmin, faj, valla. Se unë muj me nxirr filmin, se këtu Screen recording. screen recording edhe të kallzoj që domethënë o jam unë burr, po ky pjesë, ky shau. Po ky pjesë me bo me mron Po, dorë, hapi se unë për jam atë dënimin, tjetër hapi për atë beson. dënimin, Me hapi mron zërin, dorë hapi, ky, hapi zërin, ky hapi ky zërin. nuk ky unë nuk jam ai burr që fali. A e ka qifsha eme. grua, O, mund pi Klevis, pjesha me mos o gjysmë e këndore, TikTokut, djali. qifsha rob, ma bën si me sete. Që veç ta ndip tash. Ikë se të qiva motrën të repa të qiva Po si, robën. be ma ta ta Ikë ja se të qiva motrën të shka. Ta kom si nonën po me të zonë ku je. Po se të qiva gruan. Se ta kom si nonën ku je, ko me ta si nonën, ko me ta Po se të qiva fut, ko gruan, me ti ta aty si shkja nonën. për aty do të qiva. Ta kom si nonën Po guj. qifsha gruan. Ka se, të si Tërbo rob fshat qifur. jepni ti si. Tërbo se të qiva Po motrën. ta si fsha ma të mirë. Tërbo të qifsha Të rob. si Burro fsha qif. Të qifsha Profesor. motrën. Burro qif. Të Një qifsha. si e nonën. Shumë. Tërbo se të qiva Shumë motrën. sheleguem. Të qifsha rob. Tërbo. Shumë shegën. Tërbo se të qiva motrën. O të kisha rret, kisha mitë me ty po. O të kisha Po pse mua do shqipi më dhe marrësh sonë. para ti të qifsha S'dim rob. t'ja la me Unë konti jam i ty. drejtë, jam e zotin, o të Se qifsha ti rob. shoj njerëzit unë Unë atje të pe qia shkodre, avioni mund byth, o të kush qifsha rejtë e rob. mi të ndreshin të rejnë të bojnë pell. Ta qia Se dim avioni ti që jam byth, gjak i Shkodrës. kurv. O Ta burr zëmë kurv. ty. Ti shaj A, sa ty du, shi, veç burr, pa burr, ta burr. shi pi dhe në naun se kom lonë. Ju kishe të Po qiva ti shi motrën, ke ta gjallë qiva tek se gruan, kom po ik. Qëre, Qifsha i gruan, ki ik, mund aj, të qifsha ti e rob, din, ky avion. Aroni ti ki dalë me nonën e Ti ki e pas se burr rob qirë, se të bëra Tash 5 ka zënë dënime. me ty, tash ka zënë me ty, 40 pikë të ata lanë si fali. rob qirë në fund. Ka zënë me ty. Ka që qa burr rob Që qirë tash? jeti. Pa mbaruar zënë ty loja ata të lanë fali. me 40 pikë në fund, lojën e Lidhe fundit, në qifsha nësë. rob, kam bërë 5 dënime. Nuk ti ika në lajti. Su tregova djalë legend. Profi. Ti e burr rob qirë. E, ndëgjam, se po E, aty burro, më qira. marrë me një shkërdhot si ky, Ik, është ky qifsha është një grua sorti. mund pisë ta qiva rob. Për atë arsye, po më vjen keq se aty me ra nivel, me ra nivel, me ra nivel Shqiponja, me 7 numër në trup, me ra nivel që ti pillit, është pak problem. Ky me shajt, mundet me shajt kështu. Po me shajt sy e më sy, me shajt sy e më sy, me bo mu taku me mu. Pasha besën, valla, bila, vallajn s'ja fali. Shpërthen Klevisi, mos harroni të bëni like dhe subscribe. Nuk e di çfarë të them, unë thjesht u pash O, pash. midis Desanit, midis PS, midis PS. Nuk e di çfarë Qa të kime them. a thonë burti, a e ndin më ofendime, pa i nuk ka e ndikam. E, me ra, në, do më thonë, shkalla tina, në degradimin e tina. që e ka marrë nonën, te Aroni e ka kajtë si fëmija, për e jo unë i kom folë qëtu. Po ky, besom, besom, se ta jep screenshot, ta jep dhe më thonë, unë, mus, mus për një aeroplan, me ardhë, me ardhë dhe të shojt mja, nuk nip, nuk, nuk, nuk e bëj hesap një aeroplan. Por nuk Po, është ashtu. Ai thot që nuk e lam thot kështu, unë i kam bërë dënime, Pasha, tha mua, besën, edhe në pasha, edhe në 5 që, pikë. që, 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 që ko kam, që ko kam. Pasha që, që ta më të voglin, e kem pas me 5.000 pike për sipre. Edhe i kom thonë, sa era u nis loja, 5.000, 5.000 pikë, Ai the- banot, bëhet dën, bëhet dënime. Ai the ke po, po, e. Edhe, edhe jonë senet ku janë screenshotat që munden mund nxirr, edhe I do më dhe thonë kushton. shkëputa atë pjesën e asaj që ja ke thënë, edhe i dhe një Jo, jo, i dhe një dëgjam, video dëgjam, që ta dëgjam, shikojnë edhe dëgjam, njerëz. dëgjam. Po, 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 nuk ka problem, nuk ka problem pi fillimit, pi fillimit ajo fol, po tash unë nuk dal pi lojës, por do ta çoj, Jo, jo, do jo, ta çoj, më do- do vonë, ta çoj. kur ta mbyllësh live-in, i dhe ishte ta shikoj njerëzit, që t'jenë edhe njerëzit, Ja se ka pranoma njerëz followin që- edhe ta çoj E, privat. diga, diga, diga. Prana, pranaja djalit followin. Jo, ty le të pranon a, ta çoj. as, as, se kam follow, okej. Je ki te, po ky s'ta ka pranu. A, se ti, Prano- a ti, ti, ti profi s'ke pranu, une, do më thonë, ti Edhe s'ke ta çoj pranu. Jo, video. jemi, jemi, je, jemi, jemi, friends, jemi, ta kam pranu. Ah, okej. E, kështu që, Edhe pranova. ta ta dërgoj videon edhe e shan kur para se më janë fillu loja, ja ka bë babi 5000 pikë e përsipër. Ai në 5000. fillim të lojës the ke kush nuk vjen më ma gjujt një aeroplan edhe ky më do ta mu ma mu ma mbaj dënimin. Edhe ai vet i lyp ke 5000 pikë. Kur e pa si i bani vish 900.000, 900 pikë, gati 1000 pikë, edhe tha, e, ja nisë tha dil bën e dënimin. Babi tha jo, e kena pas mi 5000 Dakor. pikë. o, o, babo, Po, ti po, shif shan, ata- ata- ta shkërve, Le, je të folme. O ti babo, mos hani mut, mos hani kar, se ju jeni bëllëshirat e karit që hani këtu kar. Se me dal sy e më sy, me më dal sy e sy, ja, ja mushi plum, gojën ja mushi. Po rini, po rini Po, mut, ai- trosni a- pidhën, ka bër- se A të ka bërë dënime ai me më pak se 5000 pikë që ke fituar ti lojën? Ja, Jo, jo, po, po, ka bo, ka bo, ka bo për mi 2000, për mi, për mi 2000 pikë jam kon, për mi 2000 pikë, po e kon, o kon, e, është, është fjala 5000 pikë, une, une personalisht tham, për mi 2000 pikë jam kon diku, e ka bo një dënim, por ky ka pas 900 pikë, se unë e foli realitetin, por çdo sen, kur dal, kur doj, kur sa herë jam dash dal me lut, kom thonë 5000 pikë vazhdojnë. Që ku është ku është loja e fundit, kur tham 5000 pikë vazhdojnë Po me pse ta bajt pse dënim. ja dhe pse ja dhe dënim, bëj muhabet. Pse i dhe dënim Po, okay, me 9 5000 pikë? Po unë dëgjom loja kur të vazhdon, ka dan, loja kur të kputet, kur të putet loja. Ti ki drejt me thonë 5000 pikë është vazhdon. E ti e zgjidh, edhe ai ka ndi 5000 pikë vazhdon. Edhe unë ta shes ato kur tham 5000 pikë vazhdon, pa, do më thonë para se me ja nis loja, 5000 pikë edhe ai vazhdon. gati kërkoj ke 5000. 5000 pikë. Edhe une se shoqër, a di çka muhabeti? Është muhabeti këtu i mirë, se këtu munden më nxirr sendet, edhe me Po, të- ajo të- është, ajo del. realitetin. O burr, o vlla, unë jam gjak shkodran, po o vlla, ne jena pi gjaku dolën deçan, ky nuk i din muhabetet që vallajnë e bilojnë i del punë me mu. Edhe kur ja Jo se filloj- peja, qëre, që jo që i përshkruni. Ja u shifsha ma të mirat e shtëpisë se ju jeni bësqira, ju jeni mësu në TikTok me hongër mot. Në TikTok, po jo s'keni hongër pluma ka shtat pluma si une, po se ju jeni, ju jeni grekofila, ju ju ve ja u ka shi greki, në unë në del një foni këtu. Po rini ulni pidhën, se ja uli pidhën. Kush ka bole në del si e mëzy, mos më shkrunit karit, koqet e karit aty. Po bo në Edhe bura. profesor kur ja filloj loja, Se profesor, më unë, unë kom, i kom po të sene, nuk je djali keq, për atë arsye do të pranova. Por ndigam, unë jam për një lua, për një për shembull për një për një për një për një aeroplan. Po unë si po i di fjalë mërgoje. Po Për që mendoni se ka të drejtë? 5000 pikë vlen për me baj dënimin. Okej, në E Une, rregull. une, une e ndrejt qysh du une, se unë jam fitus. Në rregull, atë varet se i keni rënë dakord ju pra te ti, po që i dhe këtë shkëputë këtë pjesën dhe i dhe aty në në Okej, story dhe kaq. okej, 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 okej. Edhe unë jam shku ka 7000, ka 8000, nuk e di, po jo, jo, jam shku se e kam këtu, e kam, e kam, E kom vllon që jo ai, po kur kush TikTok s'mundet me ma luj. Nëse po ju pëlqen video deri në këtë moment, mos harroni bëni like dhe subscribe. Mos bëjnë. Në rregull, pastaj të uroj gjithë të mirat, respekt çfarë them. Profesor, Ua tjetër. natën e mirë. Natën e mirë. Respekt. E ai Beshir Ere Klevis. Plak në ropshire i është plak shkërdhat, plak me dhjeshir. është mashtrus o vlla. E kupton? Më thanë mua këta në fillim, po unë se besova. Plak shkërdhat e një qa. Se nuk gjen një rob që t'i mban dënimet ose një rob që të mban Po e dia unë e repash i luza me të, se dia vlla. Po s'do re, është fiksuar o vllai, nuk do të lozi me ty. Ç'a them unë i shkreti, s'do të lozi me ty. Ty nuk e di unë pse s'do, po s'do. Ç'a them unë? Kush thot o? Kush thot? Është njeri që bën dënime. E bëf, e ti që për ata avionin të qifsha rob ty dhe avionit edhe pidhi të motrës të avionit tënd e bësh ilaç atë avionin, të qifsha motrën. Brenda javës e ke të bërë ilaç atë. Ose ta dhën të atak në zemër, ose të qihet motra të shtyp makina, të qifsha rob ti se dia të ikja edhe unë, po jam edhe unë si një shkot. Po kur po bëja unë dënime, vite për të qeshur ty. Fitove ti, bravo, s'tha që njëri. Po kur fitova unë me 900 e ca pikë, ty të lanë me 40 pikë? Se ti iku ai gifteri që gjunte, po. Edhe kishe për të merë ata avionin më ti, për gjetë justifikim, the ti, me 5000 pikë e lartë, e lamë që në fillim. Qa lamë që në fillim ne? Plak rob qirë. E lamë tek loj dënim. Ti do mirë avion po të mirë unë lojën. Unë do të bëja dënimin ti po të mirë ti lojën. More 5 lojë. Një lojë që ta mora unë se ore avionin ti. Ore dope, po kur s'ka faj, s'ka re vlla, për mendimin tim nuk ka faj, qose ka bërë dënime me Ka faj kam o vlla se kam bërë 5 dënime më vdekshin gjithë. I bëra 5 dënime s'kam asnjë ore publiku o vlla. Ja ku jeni këtu të gjithë o vlla. Kam ai faj unë apo jo? Ai lam Ore, komentoni ju, ka faj, po jo, komentoni. Komentoni, po jo, ka faj, s'ka faj, po jo, kaq. Kaq o vlla, thoni kaq. Thoni të vërtetën ama. Ishara që gënjen. Edhe tha mira ajo, si e kishe goca, prit çik. Alma. Ajo Alma tha në fillim a. Nuk e di se çka komentoi se isha në adrenalin loje. Nuk e di çka tha, mos mos luj me këtë tha se nuk të nuk të jep gjithë. Një Alma se Alma është shef. Jo, jo. Edhe e ka jo, parë jo, që do do t'i japi thashë. A ka të drejtë Edhe Klevisi? Alma i thashë. Po pra po ishte këtu, erdhi këtu çfarë, një moment kështu. Do që doli fjala jote, ke drejtë më. Ku e di unë se një? Unë ja bëra dënimet, isha shu, kisha dhe treguar dhe unë si kështu, pap, ikja me lezet, ose thosha këtu live. Ik se se bëj dënimin. Po i drejt për drejt vëlla. Ja të pyesim jana publiku. Mirë që tha profesori që pyesim publikun, Bravo, me vërtet, a ka të Bravo. drejtë Klevisi këtu? O, prove, pa i boni pesë dënime, më pa i plak Po pikë morë. vëlla, e lam shumë fillimin e tek loj Po, dënim. re, po, po, Edhe po, gjuajtje- aty kam qenë, me aty kam E qenë. la me avion, apo e mban mend? Nuk tha gjoj, 5000 pika, është, pse ke njën e Ta gjë, shkëllata? i tha në fund ai për justifikim o vëlla. Për justifikim se e pash i mora lojën e lan me 40 pikë. Po, Lojën më e pra, fundit po. që ja mora unë Po te loja aty ishe 6. o Klevis, aty Që do mi ishe. dhe një avion s'ma hodi gjetë justifikim. Edhe plus e i po gjuhë të vetës. E kupton? Nuk e di, nuk e di çfarë them. Okej, Ky o. bë, bë, ky bë dënimit 50 pompa me, me 1000 pikë, me 2000 pikë. Ka bërë dënime me na 1000 pikë. Po, i ka bërë Ja mi Klevisi. ke këtu të gjithë vëlla çfarë ata du. Me qenë se publiku po i dëm krah Klevisin, jepni edhe ju mendimin tuaj nëpër komente. Po ti nuk Po, si shikon dia. në mesazh, unë unë të shkruaj të mos lë- mos luaj Klevis, mos shkruaj, mos los me atë. Nuk e di, o, ashtu është më mirë e dobe. Ashtu e rregulloj unë situatën. Ika, ika, o, prove. Rujt Zoti, respekt, Vëlla, respekt, rujt Zoti, respekt. kalosh mirë. O Klevis, ika vlla, ika, natë. Rujt Zoti, respekt. Eç na ka gjetër, eç na ka gjetër, ore Klevis. Po ku ashtu ore, po gjej gjej njerëz tamam që i njeh, se nuk kam gjë kundra atij personit. Po los me njerëz që i njeh, me njerëz që ti mbajnë dënimet, me njerëz që ke lozur. Gjej los me njerëz që bëjnë dënim ti, dënim ai. Los me njerëz që i njeh që të paktën ja di tipin. Po ku e di unë çfarë ti bëj? Pra, Dëgjoj, në s'kam pa- bërë të nesër. Ere pash i los me atë. S'kam los ndonjëherë. Ishim me të tjerë këtu, ata ikën e lan. Ti gjen, ti as nuk na pranon as as kur t'i japim ne sugjerim, valla, ti s'na i merr O sugjerimin. Klevis, o profesor, respekt, o Klevis, respekt. Se vlla s'mun me muje me bo dënime interesante. Nëse po ju pëlqen video, mos harroni bëni like dhe subscribe. O Klevis, Ha? pse s'los me muje vlla, sen s'të kam bo, të kam respektu. A jeni sharë në një, a jeni sharë në një me njëri tjetrin? Jo. Ja, Që nuk los me Kaprolli, nuk kam thënë kam kaq kohë. O Klevis, a di çfarë të duhet ty? Muhabet, o vlla. Lere mos shiko komentet, ore. Hiqe, hiqe unë syrin mbaj dënimet Klevis ma, ma trenta se Muhabet. ti je, ama Ty të ti ma duhet një njeri respekt. që bën dënime. Edhe kupton, me Kaprollin, kur është i pirë mos los. Është i pirë, mos Po. los. Është esëll, hajde losim thoj. E pe që është tap. Ik. Pa, por ja them në sy unë, ja ku është Kaprolli. Po është esëll Kaprolli, los. E shikoj që ka pirë vlla. Op, miru pafshin. Ore, ky ka audiencën e tij, Kaprolli ka të tijën. ore. Unë do ta them me bindje, ja kam thënë e Klevisit, e në privat, ja them e në publik. Këta po të lozin me njëri tjetrin, me dënime, 10 dita, 15 dita, një muaj, këta e thyejnë TikTokun. E thyejnë, ja them unë, jam unë i pari. Që pranoj, që po, po të lozin të dy me dënime, ky është i shpifur për dënime. Ky i ulëret lojës i jep adrenalin, s'ka ku të vejë, do rritet live-i, s'ka ku shkon. Respekt e shikues dhe profesorit dhe për Realiteti. Ua, tope! Ua, bravo! E dope mbreti rrjetëm të sociale. Dhe dope. Qa po ndodhore, më i famshmi profesori merr Luana duke bërë muhabet. Dope oh. çun dori valla, bravo. Qa bravo. ndodhore, ua çuna. O, Qa po ndodhore? Ua qa dope që është. ore. O vlla, je hallexhi, je djalë, për për Zotin është e kum gabu në sen, po s'po s'po t'jap kompliment me lujti me mu. Për dënima jam i fuqishëm shumë, po na dumi me punu edhe 10 ditë hapët gërgëri, edhe do ta dhezmi TikTokin atë live-in e gërgërit. Ati do t'i qim në unë, do ta çojmë 50.000 vetë. Ore jepi drejtimi këtu, ai kur të dali. Po, po, kismet, kismet, po, Ashtu, jepi një drejtim këtu se po s'patët audiencë këtu. Nuk mm. ashtron njeri me flori atjere, gjoni mua budallanere. Ore, duhet keni njerëz në stadium që t'u hapin derë, ndryshe do hapin vrimë miu, nuk do hyni dot pastaj. Gjoni profesor budallanere, ju që keni ndërmend të mos tërhiqeni në rrjetet sociale, të punoni në rrjetet sociale, jepini drejtim ore, punoni fuqishëm ore. Ore, krijoni bazë të fortë, ose Do lym me dënima, Klevis, mendo vëlla, ç'po po thu. Po Klevis, Jo, jo tash. Los ore me Kaprollin, unë kam 1400 veta e mbyll live-in, e do vi do t'u shikoj. Jo, jo, mos e mbyll. Ore losni me njëri tjetrin o shok. Kush problemi vëlla? Fiton Qa të deko, thonë mos me vëlla. Kaprollin, se është serb. Ata që i kanë thënë serb, i kanë thënë o vëlla, i kanë vajtur me flamuru çikeje. E di unë, të njëjtët. Qa, ke hallë të thonë në është Kaprolli i shpifur, kur ka audiencë, është më i bukuri. Është ta puthësh në ballë, e di sa i mirë është apo jo? A ku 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 ku. O Klevis, los Los, më ka- ore, los. Më ka thënë njëri gjë për Kaprollin më. Më kanë thënë mua, re, ta them unë, re. Më kanë thënë mua, mos hy me Kaprollin. Ka, më kanë sharë mua me libër shtëpie. re. Mbreti. Se, hy, se hyja me Kaprollin për të lozur me dënime. Më kanë sharë me libër shtëpie. Të njëjtët njerëz që më shanë mua se hyja me Kaprollin, i thonë Kaprollit o vlla. Po, këtu më pëlqen shumë arsyetimi i E kupton? profesorit për njerëzit. Kështu që mos u merr fare çfarë thonë njerëzit o vlla. Shiko O pjesën Pablo! tënde. O Pablo, ta hongsha mutin. Ha, Pablo, bre. E kupton o zoti Çela. Pablo! Kështu që los me Kaprollin po të ngjosh mua, edhe me njerëz si punë e Kaprollit që bëjnë dënime. Se nuk të duhen njerëz ty si punë e dikujt që të thot, hajde se do të gjuaj dhe nuk të gjuan. Ty të duhet dënim ti, dënim ai. Vesh Klevis jam i fuqishëm. I fortë është sa duash. Po të kallëzoj. I fortë është sa duash, o shok. Ta lidhi zhivën këtë ka 100.000. A keni lozur o Kaproll me njëri tjetrin? Kur s'kum lujt me këtë? E po se di unë po sa se pse është fiksuar ky që të los me Kaprollin. Po jo, jo, Nëse po ju pëlqen video mos harroni bëni like dhe subscribe. Prandaj s'loza më me ty. Him ditën prej orës 5 mas dite. Valla mos los kur është tapo Njerëzit bëjnë gallata, o Klevis. Tipi Po, nis, a ti shoh nisi. O Klevis. Ka bërë, ka kthyer Klevis, bythën, ka pjerdur. O Klevis. A pe bëjmë një tek lojë nesër? Ti dhe unë, peshtime dhe profesorin e të rije, profesorin e të rije dhe kina duhet. Profesori ta marrë një çun, në të bëhën këta di, na di. Denimet i kina me hip në lis 20 metra në alci, edhe poshtë me pre, pak gruja jeme me pre me motor druve, një... me ra pe në lis poshtë. Vdiq. Nuk është për dënime. Ore, losni, losni me dënime me njëri tjetrin, e vlla. Bende ca dënime, ca kuku me, me gjëra me budalliqe. Edhe ti bëj dënime me budalliqe. Losni e çakordojeni një herë TikTokun, ore. Kur i jepni një herë Profesori mëson drejtim, super strategji Klevisit. Futu o los, ore. Jepi llafin dhe burrit, edhe ti këtu edhe ty ty, që nuk prekeni në sharje në ofendime, edhe në qofë se mërziteni në loj. Edhe losni o vlla. Loja e ka dhe po vetëm mos shaj me familje. Loja i ka nervat ere. Dhe unë prandaj Nuk shaj une, une nuk shaj kurr. Losni ere me njëri tjetrin, çka keni o vlla? Ore losë gjë mua o vlla. Po Tani të unë me shau. familje nuk Ik prek mos njeri, mos me. Edhe ti po e shave ta provin ti këtë ty. Ti nuk los ti Klevis, çka kere? Të duhen të tillë o Klevis dëgjoj mua budallan. ere. Mua më duhen njerëz që të debatojnë, që të diskutojnë, që të hyjnë në debat, si ja tha, si e tha, jo ishte bixhoz, jo e sinjal, jo O, Klisi, temi, jo ky, jo ai, jo. Ty të duhet njeri që bën dënim, o vlla. Ty të duhen njerëz që bën dënim, ore. Nuk të duhen njerëz ty për diskutime, Po se arrim. Doj, veç pak o profesor, Gomarit ja puthi bolët. Gomaricës ja puthi pillin, ë Kalit burrit pelës e puthi mbuz. Ja krej bolët me krahën. Ja laj dhëm me qetkë, me past. Me mujë së mani dënima, jam shumë i fuqishëm. Dashit ja laj bolët dhe ja krej me krahën, dhe me shetë ja pasoj. Po, po, unë jam i fuqishëm. Je shumë i shpifur për dënime. Je shumë i shpifur, seriozisht. Profesori Ore, çuditet me no, ue, dënimet po e fol, o Kaprovës. brother, po prito ti të avasho, na falo, po o brother, po prito se s'të pamu. O no wow. No, wow, amo edhe ki ka sëpërtus, që ki depo, kusho ki? Ki gjumë fëlliq, që që ki dope. Ore, jam, jam vllai në- i, jam vllai i dopes, ore, s'jam dope, ore, ka Ah, provë. okej, trujt zoti. Janë dy binjek, janë dy binjek. Jam, jemi dy binjakër. Bonja follow njerëz si të se edhe faleminderit që hina ju nështë ju kum pengu ju kërkojmë falje. Klevis, do me fitu lekun? Ndërto shtëpinë. Vju! Ndërto atë, ndërto këtë, punon ai sen. Follow Ju çuna. pi njerëz punës, apo him? Kaprovi fton Klevisin për të luajtur me dënime. Do lozim me dënime degeneruese, po, ta them që tani. O Klevis, dëgjoj këtu tani, që të kuptosh një gjë. Ky do të thoj ty, a e bën këtë dënim o Klevis? Ti do t'i thosh unë nuk e bëj. Po. Ai nuk të detyron ty. ore. As ti nuk e detyron këtë. E kupton? Sa? Ky e bën atë dënim, o, ti nuk e bën. Unë i boj krejta, nuk ta anuloj Ore, asnjë. ky lyet me me bajga lope. Ti leu Edhe me me bajga Nutella, të mirë, jo, edhe me me- kafe. me E krejta. kupton? Se është e thënë që ti të bësh njëjti dënim fiks, o vlla identik. Po dhe... Ky do vej do hipi gomarit, i bjer gomari me shjelëm. Ti do marrësh ku ti gjaun kaposhin do kërcesh me kaposhin. Ore, ngrije në njërë TikTokun në ajër, qini motrën, ore. Pasha Allah, më kanë me nakshi 20.000 vetë. Ta të duash. Alfred. Ta të duash, o vlla. Ma kanë mbyll akauntin tjetër o profe me dop. Amen të vllajt. Fuck. Ore, ky thotë e bëj me dënim me gishtin mbyll. Ti do bësh atë dënim, thoj. Unë do bëj tjetër. Do mbaj vezën. E kupton, se është e thënë që o kështu si thot ky ose ky flet. A e di pse flet shpifur ky? Se do të mbaj audiencën, do ta thithja audiencën e mos ta lëshoj. Që të presi audienca se ça do bëhet. Edhe ka mënyrën e tij ky, të shpifur. Se të flasësh në privat me këtë nuk është i shpifur, është në rregull ky. Ky i shpifur është këtu në live te puna. Se po të lash privat me këte bëjmë muhabet kënaqesh. Kallzoj profe. Edhe po të doj që të rri serioz në live, jo serioz, ama po është e puna, fillon ky pastaj. Jo kjo, jo ajo, jo do futem në mut, jo do bëj këtë, jo do bëj atë. Edhe ec. Edhe gurin ky lëshohen ata. Nëse po ju pëlqen video mos harroni bëni like dhe subscribe. O Klevis, po mua më mban mend ore. Ha? Klevis, më mban mend mua ore. Po, po. Si qesh djali. Kur qesh, Zoti Çela. të kam qef kur qesh. Po Çela, e di ku është arritja? Arritja është kur zjen TikToku dhe ti gjen mënyrën dhe ke audiencë. E zi, TikToku po zjen. O vlla, po los Real Madridi, Barcelona, Atletikua, Manchesteri, Juventusi, Interi, Milani, ti ke ekipin tënd, o je ekipi vet, je Cristiano Ronaldo. Duhet të gjesh mënyrën të bësh super gol o vlla, që njerëzit të hedhin super golin tënd. Se prandaj luftojnë njerëzit ore. Prandaj luftojnë. Kush e kush të mbaj momentin. Edhe pëlcasin këtu. Ti ça bën? Unë më pëlqen, mu më pëlqen Klevisi vetë pse nuk i shan gifteret. Nuk shan gifteret, nuk shan njerëz. Edhe me hup lojën, nuk i nuk më shan njerëzit. As unë s'ja shaj njerëzit, e më pëlqen për dënime i mban, dënimet e edhe kit forta i mban. Po dënimet i bën ai, po ai ka gjë. Po ran dakord që e bën dënimin. Po, po. Humbi lojën bën dënimin ai. Humbi lojën e bën dënimin. Atë e ka, atë si Edhe unë e fitoj në krahun tond, edhe unë e fitoj prej shpirtit tond. Ti fiton, fiton prej shpirtit tim, faleminderit, je dakord me dënime gas. Klevis po të dëgjosh mua, gjej zgjidhje vlla. Ore, di si funksionon o? Shket paçe pilaf ai te lokali vlla, ai përballë ja fut mish të pjekur. Pasha Allahin ma traulin ej. Karkaleca, o vlla, se ndryshe nuk funksionon. Ej, o Klevis, pasha Allahin ma traulin janë nxjerr dashit edhe Elipi. Ja urdhë. Ore, Klev... O, o profe, di ku e ka problemin Klevisi me këtë, se nuk e kupton asnjë llaf, o vlla. Askush s'e kuptoi asnjë llaf. Kupton, Nuk të kupton në për zotin, po të kuptovi ti Kupton be, Klevisi, apo këtu. Ora askush të kuptoi. Po të kuptovi Klevisi ti, unë jeth një luan tani. Hajt. Thuaj diçka që të mendojmë se do ta kuptoj. Hajt. Edhe me vërtet Klevisi nuk e kuptoi se çfarë i tha. Do lozish. Për të kuptoj, kuptoj që po thua do lozësh. Ja. E shef, a e shef, të thash. Ole Çela, dëgjoj se. Po, po, di po ku je si. Po Pablo. Ama mos të kapeni me njëri tjetrin, që ta dhisni që mos hyni live. Un ju dal garant të dyve që ju arrisni super audiencë. Dhe super lojra edhe lek. Ore, profe, kësaj divës të, një, të Manhattanit si të t'ja gjejmë çikanen, ore, se kjo është multimilionere, po. Nuk e di vlla, Klean që njifja i thash një fjalë, këtë nuk e njoh vlla, nuk i them dot. Ore lare, këta po them, këta t'ja gjejmë që kësa është multimilionere vlla. Nuk e di vlla, unë thash Klean njifja, i kam dhënë numrin tënd, ty dash numrin e asaj, folët u morët vesh. Këtë nuk e njoh vlla. Ka numri dhe se kam tre unë vlla. Nuk e di vlla, unë këtë nuk e njoh. Oh, ah. Ti kur kur futesh i paradite, si e ke këto radhën? Kur dush. Ore, O, futu paradite, los, o pasdite, Klevis. mbrëmje, kur Rije të- najër, ore, futu los, o vlla, të jap un garant, kaprolli bën lojra me adrenalin, bën si Po na budalla. darka futesh ti në ora 11? Klevisi me kaprollin deri në orar për loja me Ora 11 në dënime. mbrëmje, po. Po more futem, s'o problem. Okej. Ore, e ke fiks, ore, dëgjo mua, ore. E ke fikso. Vetëm te po ua them të dyve, se jeni të dy impulsiva. E kuptoj. Mos e dhisni muhabetin deri në pikën që s'hyni dot me live me njëri tjetrin. E kupton se do kapeni ju për tu kapur ore. Në lojë, se ja. kap. Po kaproll, të ngec loja vetëm, më dëgjo mua Po, tani. po, po, çashtu, çashtu. Të fix. ngec loja. Jo, është Ju e nervi bëre lojës. kështu, ju e bëre ashtu. Ju duhet ta masni veten mirë në kuptimin që mos e dhisni muhabetin sa për mos hyrë me në live me njëri tjetrin. Ajo i bie që vetëm mos u shani. Po nuk u shani. Në familje jeni në rregull, edhe Ore, losni jeni në profe, drejtim. edhe djali duhet t'ja bëj të ditur kaprollit, qa pëlqen, qa nuk pëlqen. Që tani që mos të kenë kontradita. Në më. lojë sipër on the way. Në lojë sipër. Të rrëmben adrenalina, vlla, t'i dalin ca fjalë që më mbas lojës ti do doje mos t'i thoje. Ta garantoj unë të. Ade tash pe bëm, ade tash pe bëm të një lojë, veç në provë. E kupton? Por e futu live vlla, losni, unë do ta mbyll për respektin tuaj. Jo, mos e mbyll, rri, rri, rri edhe ti. Ti merre një çun, unë e Klevisi, ju dy. Jo re jo, losni tek e tek o shok. Tek e tek, ti dhe Çela. Hajde, bëjmë një lojë, hajde ta provojmë. Tek e tek ti dhe Çela. Unë do ta mbyll live-in sepse po u jap mendimin dhe iden. Dhe shikojeni çik, a u rritet adrenalina, a u rritet live apo jo. E u po ike ti profe, ikën të tërë e di unë këtë. Ku do venë? Ku do venë? Do ta shikojnë nga jashtë. Do ta shikojnë ndeshjen nga jashtë. Wow. Ka pro, ku do live? Leri këto me porta të vogla. Jo ka TikTokin apo porta tjetër. Ku do live? Do ta shik, do ta shikojnë ndeshjen nga plepi. Hajde lëni, hajde. Hajde të thira vllajin do beuzën, më na bëj kështu. Ore, unë mund i dal garant, duhet çuna që ky lloj sporti funksionon në këtë lloj mënyre. Dhe për momentin TikToku ka nevojë për lojëra me adrenalinë. Dhe në qoftë se këta një herë live të ta bëjmë një lojë. Japin adrenalinë lojës dhe live. Ndani një herë live. Dy këta bëhet mirë. Ore profe, pse s'bën një herë dënime e tjera vetë? Ha? Mos thoja se jemi tanët. Pse s'bën Kam bërë më para, vëlla. Nuk bëj më. Më përpara, më përpara profe. Më para kam bërë. Në kohën e Covidit kam bërë dhe unë dënime. Pastaj ata atje kam lënë, o do pe, kam lënë për në fund vlla, kur s'kam ça jap me do bëj dënime ti gjithmonë. Kur s'kam ça bëj vlla do them me dënime të një mjekë. Vu njerëzit këtu te profesori se plasi heqë mjekë, se kupton? E shiko diva. Ndani një live në ato, lozi me ata. E, e shef diva që s'ikën që këtu se po të vëzhgon ai që po zë emra. Po s'më ndihmua. E. S'më bëhet pas atë. Shpërndani live-in, o çuna. Shpërndani live-in. Ja do vi diva të ta hedh një luan. Wow, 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 ça po bëhet? Do vi diva të ta hedh një luan. Tani unë do e mbyll o dope. Edhe do vi te Klevisi do shikoj. Kur të mbaroj do shikosh. Sa do hy live prap. Vetëm do shikosh. Vetëm do shoh. Kjo është video për sot nëse ju pëlqeu video mos harroni bëni like dhe subscribe të shihni në videon tjetër.